Ditën e dieshme, produksioni vendosi banorët e shtëpisë Big Brother VIP 3 përballë një sfide tepër të vështirë, por çdo kënd do hynte në shtëpi do të fliste apo do të shfaqen në monitor. Banorët nuk duhet të jepnin asnjë reagimi, ashtu sikur si e kemi parë nga pamjet e transmetuara para ditën e dieshme. Banorët janë vendosur përveç situatave të vështira dhe përballë atyre që shërake. Gjatë qëndrimit në living, një mi e shfaqur në monitor, një meme kjo për cilë banorët nuk kanë reaguar dhe kanë bërë sikur po këndojnë. Një meme kjo që lidhet drejt për drejt me një prej banorëve më të ri që her pas here e kemi parë të qarkullojë brenda në shtëpi një mi. Ndërkohë në rrjet është duke qarkulluar me shpejtësinë një incident pas zakon të filmuar në shtëpinë e Big Brother VIP, banorëve shpesh u është tërhequr vëmendja për neglizhencë pasërtie, por kjo video tregon gjithçka për higjienën në shtëpinë e VIP-ave. Teksa Romeo, Lisi dhe Endrip ku bisedonin oborin e shtëpisë, kamera ka momentin kur një mish gigant kalon pas tyre, dhe reagimi banorëve ishte mënjëhershëm. Video me nota humori është duke qarkulluar me shpejtësi në rrjet, ku nuk kanë munguar as komentet ironike për banorët që bëjnë minimumin për të mbajtur pas të shtëpinë, problemi i cili është bërë shpesh dhe burim debatesh të forta mes tyre.